i pathyeshëm, i jashtëzakonshëm dhe i pafalshëm. Kështu është përshkruar futbollisti Milot Rashica në faqen zyrtare të kampionatit evropian të futbollit që organizohet më 2020. Kombëtarja e Kosovës ka shënuar fitoren e parë në kuadër të ndeshjeve kualifikuese për këtë kampionat, duke mposhtur Bullgarinë me rezultat 2-3. Kjo njëherë është ka qenë ndeshja ndërkombëtare 14 me radhë që kombëtarja e Kosovës nuk ka pësuar humbje. Prandaj, sipas organizatorëve të kampionatit, këta dia meritojnë respekt maksimal. Granitit po ashtu i ka bërë përshtypje ky fakt. Përmes një postimi në rrjetin social Twitter, ai ka treguar se si në sirtarët e Kosovës aktualisht nuk ekziston humbja. Shfaqja e gëzimit në rrjetet sociale ka qenë e pashmangshme. Njëri nga pjesëtarët e ekipit, Florent Hadërxhona, i ka thënë se Kosova është vendi që do më shumë se gjithçka. Ambasadori britanik në Kosovë, Ruari O'Connell, ka uruar lojtarët dhe Kosovën, derisa ambasadorja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara, Vlora Qitaku, ka thënë të ketë gjetur Chelsea-n e fitoreve. Do të Chelsea qenka unë mos me mujtë me këqyr lojen o zemrën brama knaqet, është preu rajo. Për Stefanin, Kosova në futbol është Brazili i Balkanit. Keni parasysh se disa prej lojtarve më të mirë nga Kosova luajnë për Zvicrën dhe shtetet tjera. Natën e mbrëmshme, atyre ju kanë munguar po ashtu disa lojtarë të rëndësishëm. Suksesi i ekipit të Kosovës e ka shtyr arbrin të deklaroj se krimi më i madh në historinë e futbollit është që Kosovës nuk i është lejuar të jetë pjesë e këtyre kampionateve më herët. Dikujt tjetër nuk i kanë dalë parashikimet. Kam pritur që Kosovës do t'i duhen 5 apo 10 vjet që të ketë ekip më të mirë se sa Shqipëria. Duket se kam gabim, ka thënë Lojk. Mirë po, Vanessa edhe mund të ketë pasur të drejtë. Përmes një fotografie, ajo ka supozuar se si mund të kenë fjetur të gjithë shqiptarët pas fitores. Shpendi dhe Dreni kanë konfirmuar këto dilema. Gjithë kjo eufori nuk ka kaluar pa mesazhe për politikën. Orgeni shembull ka thënë se Kosova më përpara shkon në një kampionat evropian se sa që i liberalizohen vizat. Granitit nuk i ka pëlqyer që, siç është shprehur ai, lojtarëve fjalimi u ka mbajtur kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli dhe jo trajneri i tyre, ndërkohë që me Faili ka kërkuar që politika të qëndrojë sa më larg sportit. Në rrjetet sociale nuk ka munguar as krahasimi i Kosovës së sotme me atë të 20 vjetëve më parë, shakohet se si mund ta ketë pritur trajnera Les lajmin se ekipi i tij do të luajë kundër Kosovës në muajin shtator, si dhe propozimi për martesë nga Roxana për futbollistin Milot Rashica. Ekipi i Kosovës ka ende ndeshje para vetës nga muaji shtator, mirë po deri atëherë shijojeni fitoren.